A ka të paktën një deputet brenda Partisë Socialiste, dhe cili është ai që ty të duket seksi? E do të vërtetën, të vërtetën. Kjo alternativa ke, o të mund më thuash të vërtetën, ose ndryshe shumë e thjesht, më thuaj vetëm të vërtetën. Mos u kthe andej, jam këtu me mua, mos e prish lojën. Ha. Ha, thuaj. Gramo Zruci. Gramo Zruci. Is all about gold. Në fakt, Gramo Zruci është macho. Fakt, edhe Berisha e respekton ata. Okej, në regull. Kjo ishte pyetja o përgjigja? Ishte shumë e vërtet. Të gjithë ata që po na ndjekin nga ekrani, shumë antar të partisë, shumë të rinj që do bëhen që nga sot pjesë e forumit të rinor të Partisë Demokratike, nuk më njohin dhe ai shumë. Prandaj edhe unë do të jem çdo cep të Shqipërisë. Do të takoj të gjithë. Çdo të ri, çdo djalë, çdo vajzë, cili do të më shohë në sy, do ta shoh në sy, edhe do mundohem që ta bëj të ndihet i besuar dhe aktiv. Për të nisur një ndryshim, sepse ne, nëse ne nuk bëhemi modeli vetës tonë, nëse ne nuk e nisim nga vetja jonë, nëse ne nuk e ndisim qoftë edhe nga vetëm një ri i cili beson dhe do të japi kontributin e ti aktivisht, ndryshimi nuk do të vi kur. Gojtë e Liga thanë që ti me që ke punuar në revistën e Zonjës Basha, do më nërë e bashordës të kryetarit të PD-s, dhe thanë, kjo e ka marë, edhe ja ka quar burit dhe i ka thënë bëje këtë. Me të vërtet. Do më thënë, ti si mendon që zërave të këti lojt? E di si po më duket fiksi ato intervistat politike, ku ndodhë shpesh që media e cila është pro kryeministrit të radhës, bën nga të pytjet që në ekran duke cikur... Nuk të dukem si qeros dhe ti si... Ja spontane, po janë të stisura edhe për të thënë atë që pastaj lideri do. Pse ndodhin dhe këto të gjithë e dim shtu që s'ka asgjë të fshet. Unë kam punuar. Kam punuar... Ti e di shumë mirë që 15 vjeç. Po. Nisa në Vizion 18 vjeç. Po. Ishte puna ime e parë me një rrog, sepse deri në atë kohë punoja për familjen time. Po. Ka qenë një super experience dhe një ogur shumë i mbar që mua më ndonë që i gjatë gjithë jetës. Vazhdova studimet e larta. Sa shkolle ke bërë ti se do sa se ditë? Ke bërë juridik. Punova në gjykatë. Ke bërë në gjykatë. Një internship, ndërkohë që në të njëjtën kohë punoja në qendër tregtare, aso kohë më e madhe, ku e nisa me shumë pak përgjegjësi mbi vete. Por nuk i thashë jo asnjëherë punëve, nuk i thashë jo asnjëherë mundësive që të tregoja dhe unë veten time, pasi jo gjithmonë vëmendja do të jetë tek ty. Donjëherë duhet dhe ta kërkosh, po jo duke bërtitur, po jo duke kapur dikën nga mënga, po duke kërkuar që të bëhet një telefon për ty. E merr me punë. Unë jam modeli që besoj shumë që sigurisht edhe me një dozë të mirë fati, gjërat bëhen mirë. Dhe njerëzit merrin atë që i takon nëse punojnë drejt dhe zgjedhin rrugën e tyre. Dhe nuk ka shanse që mos të evidentohet kjo gjë. Okej, mirë. Patjetër që një lider nuk mund të qëndroj tani gjithkohon Facebook të bëj postime, se unë edhe nuk po kam kohë të qëndroj online, të kthej përgjigje, të bëj status e të shkruaj, se bëj mirë të merrem me diçka tjetër që na vlen. Qose edhe kryeministri rri gjithë ditën në Twitter, në Facebook, unë nuk e di kush na i zgjidh hallet dhe nuk më duket se kush na i zgjidh njerëzit. Pa, filloj. Do ishte bukur për shembull që zoti Berisha ti ishim nga 30 vite e jetë, do më dhe t'ja ishim, dhe të ishte tani për shembull 21 vjeç. Shiko, Berisha... Dhe ti stop, janë zgjedhjet në PD. Pasha, Berisha. Këzë gjithë. Ti e antare, këtë do votojë. Basha është kjo që është sot. Po kjo është këtë. Po pa tjetë është i Bashën. Bashën, në? Nuk do zhjithë e Berisha në. Ju mbi votatë.